Gërmimet arkeologjike pranë forumit rrethor bizantin në Durrës kanë filluar që të nxjerrin në dritë dhe objektet e para të përdorura nga njerëzit në atë kohë. Kjo ekspeditë gërmimi e Institutit të Arkeologjisë në bashkëpunim me arkeologët francezë është bërë disa herë objekt i kronikave tona të lajmeve. Sipas specialistëve të arkeologjisë, forumi rrethor bizantin, i zhvulluar në fund të viteve të 10 që nga qytetarët njihet ndryshe si rotonda, i përket shekujit të 56 pas Krishtit. Në këtë vend kanë filluar gërmimet e tjera arkeologjike nga një ekip i përbashkët arkeologësh shqiptaro-francez. Gërmimet kanë nisur rreth 2 javë më parë dhe pas pak ditësh filluan të dalin në dritë gjurmë që i përkasi një civilizimi më të vjetër se ai bizantin. Gjurmët e zbuluar ishin kryesisht pjesë murësh që i përkasin objektet e civilizimit roman. Këto mure, sikurse dhe shikohet, janë në një nivel me objektin e termave romake të zbuluara poshtë ndërtesës së Pallatit të Kulturës. Ndërkohë dje kanë dalë dritë dhe objekte të rëndësishme me vlerë sudimore, si një vazo madhe, cilës sipas arkeologëve ka pasur dimensione të parafërta me 50 cm lartësi dhe 40 metra gjerësi. Sipas tyre, dyshohet se ka shumë gjasa që ajo të jetë vazo funerare. Po ashtu ka pasur edhe gjetje fragmentesh të objekteve të ndryshme të jetës së përditshme të antikitetit. Gërmimet vijojnë dhe deri në përfundim të tyre do të metemi në pritje surprizave të reja nga kjo fushë interesante, për të cilën dhe vëmendja e opinionit qytetar dursak është mjaft e ndjeshme.